para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ngjarja e Liridona Ademajt ka tronditur opinionin publik. Eksperti Bedri Elezi ka dhënë detaje në lidhje me vrasjen e saj. Ai theksoi se në vitin 2017 autoritetet kishin filluar një hetim në lidhje me një sim mashtrimi të një vlere prej 30 milion eurosh, ku dishohet se i përfshirë ishte edhe Naim Murseli. Ai shtoi se në DNI për këtë ishte Liridona Ademaj, çështje me të cilën kishte bërë presion dhe Naim Murselit për të mos u divorcuar në vitin 2019. Në vitin 2017-2018, autoritetet suedeze kishin filluar një hetim në lidhje me një skemë mashtrimi për evazion fiskal, që dyshohet se kanë kapur një vlerë për 30 milion euro, ku dyshohet se tani më Naim Murseli ishte përfshirë në këtë ngjarje. Në vitin 2019, ai kishte bërë një kërkesë për divorc nga bashkëshortja e tij. Liridona, për të ruajtur marrëdhëniet, i kishte bërë presion se do ta ndajë informacionet që ajo kishte në lidhje me evazionin fiskal, deklaroi ai.